Mir die Demokratie. What camera? It's a camera. Mir die Demokratie. Ja, das ist. Special det je. Ja, sot këtu. Për t'ju tregue se të virava ka shpikur këtë virus. Ka shpikur këtë bakterje. Këtë malarje. Po do thori ju pse. E ka shpikur këtë gjë. Këtë sëvudje vdekje prurse. Për të më shfaru sërbue. Po bu. Nuk për gjetjo, sepse jam kocke fort, urvi nga malësia, atje, ku është freskia, por e të vikrës të krava nuk e di që mu, nuk ka bir virusit kapi, e të virava, mos kujtër se do t'ja përsh gropet të tjere, sepse do bjesh vet. Për unë, si doktor e Shqipëris, si doktor i mështuar, do ju jap, një rëqet e cila ju parandalon virusin, ju parandalon kapjen nga virusi. Atëherë, mos e votore e diramën, mos e votore të kriminel, mos e mbështes një atë në atë qëfara i thot. Ju lute, bari qëtësin dhe bëri blog e diramës, në Facebook, Twitter, në gjitha rjetet e ti sociale. Mos e mbështes një diramën se se a i do ju sëmuri. Dhe për ju përpull, pire raki e kretoli për muë, për shte dirava o e dvin, të kap virusi sa më shpejt, mirë pafshim, rofshë unë, rofshë ju, ju doa shumë. Pleksën plejtën në ëndër i qëndrua shosho që të vëngë një i djatë të një i mëngjër. Kushtë të zërvën të në qëndër. Pleksën plejtën në ëndër i qëndrua shosho që të vëngë një i djatë të një i mëngjër. Kushtë të zërvën të në qëndër.